Lonte. E gli si è marrato anche una dia del Lonte. E a te noi te lo Anche un aio. Dite non vjetë plus të shdjek vla, se kemo. Vajza, komplimente për veshje, i oni peqi store, dhe ndi bosh me garderobën duaj. Fal, se ma boni Francesca këshu, i keni ble veta, po ja ka qip joni. A, joni, pra, joni, ok. Mi më prëma përshëndetim, se vini sonë në sonë dhe në klan. Haj, mi më prëma. How are you? Brema qëta, brema vajta. You're simply the best. Re, imaginoj të shi pak. Tina Turner që këndon Lonte beu moj lonte beu Dese, dese, ore, ti, qa pras, ma veqi ka të A, po këj qyteti ju në Shbe pak ve O, që kënd ka dhe këj mama, se po që mundi me këto dhe Po një qelentano, më një qelentano një vasko rosi Shiko këto Op, vasko curi Jo, dhe gjo këto Se jam shumë Unë mërda Më letë shi, më shumë nga pro Me në të dës Na, që putë të tuja Jam shumë i shqetsum Shumë i mërzit Shumë i trishtum, sa më bjede për qabë. E ke patë intervjizit që dojë? Po pëse, pëse? Kom qenë, me zësë hinë. E ke patë? Jo, shumë i shqetsum i mërzit. Po mu zëmërzit, po mu zëmërzit, do kaloj, do kaloj. Me lullin, se jam bo gjithë shoknet e të kundra të shi. Dumë të heqin. Se ku ishin, ta ishin shduk dhe i të shi. Po si e i një tjetër e shu. Sa humbi, po doja, fu, dolin gjitha. Dur me e lullin. Kjeri erë me lullin e që ishim një punë dhe juja mërveshe me jo këtë U të turë në gjithë Jep të rejgjën njoni, jep të rejgjën tjetër Po lullin nuk iqet ka shkollajmit pas ta E ju Ta tre mandate e që drejton partijin ka rrënjët e fort aty Ha mërë që e këtë një me lemër bu Alo Koha e Dinamos ka marrë fund Pa mërë bu, pa, pa, pa Po lullo E shonë do të apërjetojnë për e dytë bërzimin e bustit e ndërhoqës Lene Pa ju mëzët e shi që shkjo pun, a ka sanë shkjo pun? Ka. I tiki lulli, si ka. Jo, më opse tiki lulli. E pra, e pra, lulli bërgjën. U përkoqë me të vetëm. U pra, hajtë gajtë sa të shkjo pun. Fal, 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 fal. Lira, të që më zoga të ra. E që na keni hymë figuri fermi, ju pas balla ju gjithë. Rita, se që shë thonë Rita Ora. Rita Ndoci. Ndoci. Për gjithë të marë shatë kishën, me të parëzani me te ndorë. U, pritë e zotë rezikën. Bani një status. Për tanë këta si pëflasin lartë e poshtë, me ikë Lull Basha. Lulli, nuk hek këpucët kër gatuan, jo më t'japë dërheken. Jo, e ke gabim ti. A lene në në gjemë. Thotë Rita Noci, pra, një platë lutëm të asaj vitu që doli që dha, që kose mos ma jetë një Instagramë, jo, pa. Ja, ku e ke, t'u gatu më karonat me këpucë, Lulli. Pra, i them, bujarë një shanit. E gjithë tyre me raceve të mbujarën e njofë personalisht dhe përshëndes që kanë firmosë për dërejnjën e lullit, ja ku e keni përgjigjen. Mësu nga të arroni më, që koni punë të juja mërveshave. Si që shi duke bërë deri tani? Grije pak zërin, grije pak zërin. Ama! Lalta boni menja, e shko e mytu, lalo ke erzenja. Ama, sa morën dhe që do hapët i vëndë si kuretari partijës demokratike? Pa! E u qunë gjithë. E, ta morën shë ndjenjë. Qytetare, qytetare. Pa, bimë të. Kur të shikoni Sali Berishën të jabot tesërës partijës kështu Atë e kujto Kur qonë doktorën dhe të jaboj Ja, ja, do të i sekund Gjoni, gjoni muhe Unë e lash, e lua Ja, do të që Qytetar Unë masotit nuk shkoj man For me This is a miracle of freedom Ah Uqumto, uqumto, Luanët e rinjë, avash, mirë, avash, se është doktori tup me ziqë, po përët me arë pagamit. Qytetarë dhe qytetarë, u përvedi, pa, tash ba, qatë do. Vëllëm se të lutëm, a mund të fërë në shkërë, me logikë. Pa. Falimderi Zodi që por i këthej një parlament normal, se kjo që ishte të edashti, ishte një barcalete, ma dhe një estratë. Pa tjetër më. Fakti që do jetë doktori dhe qoqëm fal, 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 Më në fund do të kemi një parlament më bindës dhe më produktiv për ne. Që do kemë galat, të shojmë teatro prapë të shojmë. Dhe i tashë ishim meme. Ne se gjithë e si të mësallakatimi do këthejemi shpet e shpet në pjesën e dytë. Për gjitha ta që në ndjekin zhënat dhe janë pa fund, janë miliona, i falenderoj të gjithë, ju dua shumë, ju dua fort. Do të rikujtojmë sot
personazhin i cili glorifikoi veten e tij në kërkesën në aferën e tij seksuale. Po. Për një qytetarë që kishin çështje gjyqi në shkallë parë gjykatës së rrethit gjyqësor, një zonjë i shkoi për një hall, i shkoi për një hall. Ai i kërkoi sekës vajza, sekës. Se mos sa do të marr ndonjë copun ti. E, po se mos do harxohesh ti, se mos do harxohesh. Guzimtar. Specialisti peshku do i midhjes. Patjetër. Po vinte të rrodhën në këtë drejtësi me nderjush, e kuptoni vetë që ishte edhe që ka ngelur një pjesë akoma, doli pa lagur ai dhe sot kërkon 500 milion lekë asaj vajzë. Dëm shpërblim. Se mirë që nuk ashtu po i do dhe lekë vetë pra. Po. E, ça po themi ne? Qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.